Në funksion të përmirësimit cilësor të shërbimit, të shërbimeve, Ministria si prioritet ka fëqizimin e konsumatorve në Republikën e Kosovës, të mbroj interesat ekonomike të tyre, të mbroj çështjen e sigurisë, zgjedhjes, cilësisë, çmimit, larmisë, disponueshmërisë e të tjera, e të ofroj për konsumatorët mbikëqyrje bashkohore dhe transparencë të tregut. Si dhe të mbroj ata efektivisht nga rreziqet të cilat ata nuk mund t'i trajtojnë e zgjidhin në mënyrë individuale. Fuqizimi i konsumatorve nuk është vetëm një e drejtë. Fuqizimi i konsumatorve ka të bëjë edhe me krijimin e një mjedisi të përgjithshëm që u mundson atyre të shfrytëzojnë këto të drejta dhe të përfitojnë prej tyre, që do të thotë krijim i një sistemi në të cilin ata mund të mbështeten. Për të fuqizuar të drejtën e konsumatorit, ne kemi miratuar një vistër ligjesh e udhëzimesh administrative që kanë impakt direkt në mbrojtjen dhe në kujdesin ndaj konsumatorve. Ligji për mbrojtjen e konkurrencës, ligji për markat tregtare, ligji për inspektimet, ligji për tregtinë e jashtme dhe tani në finalizim edhe ligji për tregtinë e brendshme kanë forcuar aspektin rregullativ. Ministria e Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë kanë nxjerrë edhe shumë udhëzime administrative në kuadër të kujdesit ndaj konsumatorëve, në mesin e tyre edhe udhëzimi administrativ për rregullimin e çmimeve të naftës dhe karburanteve të ripërtëritshme dhe masat e tjera mbrojtse që rregullon çmimet. Këshilli është mbledhur në disa raste për të diskutuar problematikën të shumta dhe të cilat konsumatori përballet në jetën e përditshme. Nga aktivitetet tona ka rezultuar zgjedhjet e shumta pej ankesave dhe adresimin e tyre në mekanizma tjerë institucionalë. Gjatë vitin 2022, përmes Departamentit për mbrojtjen e konsumatorëve, Inspektoriati i Tregut ka pranuar gjithsej 1239 ankesa të konsumatorëve, prej të cilëve 1127 janë zgjedhur,